Konkurentët e Big Brother VIP Kosova, si do mos Kaderi, ka akuzuar Blerandon se i ka shtar me nënë e dhunën e gjurë Gjermane. Shkon e do lape shaj si e ke zakon, e ke shaj një femër, e shprehu Kaderi, e debati është zgjeruar dhe me tutje me banorët e tjerë, me akuzat e tjera për Blerandon. Konkurentja Big Brother VIP Kosova 2 e Dona James është revoltuar në Blerandos, dhe u nxjerr të gjithëve me radhë nga Big Brother VIP u shpreh ai. Transgjinoria nga ana tjetër i tha që nuk mund ta bëjë një gjë të tillë sepse vendos publiku, ti nuk nxjerr askën, ne na nxjerr publiku, ti je një person i ulët, ja ktheu Bjondja. Bukuroshja e njohur tutje theksi se kur kam qenë unë në këtë loj, ti ke qenë një bebe me Pelena. Kam 12 vjet në showbiz, situatat në shtëpi po ndrojnë dita ditës me që kam mbetur edhe pak deri në finale. Banorët janë në garë për çmimin e madh prej 200.000 eurosh. Kujtojmë se pak ditë më parë Blerando është parë duke qenë në oborrin e shtëpisë së Big Brother VIP Kosova. E njëjti nuk ka dhënë ndonjë arsye specifike, por që ka qenë një moment më emocionues për të. Ata tashmë po qëndrojnë në izolim dhe jashtë realitetit për më shumë se 2 muaj. Gara vetë se vazhdon të bëhet më e fortë dhe të prodhohen situata të ndryshme në mes banorëve. Blerando gjatë ditëve të fundit të shpërfolur për një pëlqim të mundshëm ndaj shqipes, pas klipit që u shfaq ku dukeshin shumë të afërt me njëri tjetrin. Kujtojmë se më parë Blerando shprehu pëlqim për Alba Vukajn, bukuroshen nga Shkodra.